Ky tregim popullor mbështetet nga Ajdini Shpedicion dhe Logistik, Berisha Group, Qendra Estetike ACI, Doni Furniture, Restaurant Oda, Kosprat. Park Residence, juftën të shihni nga afër banesën tuaj, në Prishtinën e re, me ofertën më të mirë, nga Berisha Group. Që vallohi, unë resh muti. Po më duke që do më përmësi kuha, edhe ty ben kokush për në. Ev. A më në qëta, me lazimu? Ua, u qumë gjemë, hajde gjemë. A u qumë t'ja keni fjetë, a keni pushua? Po bre, po vëllohi, pushumë bak, po ti s'ka e qumë ka qërë të i gerë rogë të dhe punë këtë saba. U vëllohi, o gjemë, thash dohoj që të t'i boj gotë me t'ur në gavice, po s'po muja, si më lu dhe i më ploke, më zvet heqë. Po i ke boba jem, rahmet i po shpiti, maj lot, po qurë në qëso që po bje. Po na kur ishëm trisi nuk i besojshme, po që tash vet jemi orë në qatë drejgja, përshe? Vallohi po përgjim, po dohet, sa të mujna po dohet në shtyqë ishte. Po bre, po. Djeta po punojnë në sana, shënë që si të mitë heqa. Vallohi gjem, djem po mënurën ka pak me punuë, po se di. Qovër nana, po të jam, ujte më që? Po, ka dalë, Mari bi, gjysa e ditë së bo, kështë manë kështë më i biti. Hajte nana, se mojnë, mësë më bëj gojle. Që mësë më bëj gojle. Po si mësë të bërë nana gojle, kështë të bërë në ujtë që kemë? Aj nana të mësujëm gojnë, nukëm najtë për balidhe. Pa i ty, besi di bëgjë mësu. Ma mirë me ta gjithë një burë, dikone me të martu, me të rahatu. Ani nonë, ani se edhe një burë, gjaj e të hek në gojle. Se më këni tek me këtë burë, e të qëtë më këni pru. Oh, qika je. Po nonë s'kur nuk i mërzitër. Me konë se nona gjithë kish mojtë qëtë t'i shpijas t'i shqu kërkon. Po u martu, qari nuk i ki. Ani nonë, sot kjo smet, po shkojnë shejër me autobus. Shkojnë shejër me autobus? E që po ljupë sot, mëse mëski e shtona? Burë po ljupë. Qika, po të një ndjemë në i ka e kohre në bonë. Ma mirë nonë, bile da që atë e gjej vetë, që ato që ta gjejtë porin për marë. Ma mirë me gjejtë vetë, se më mbo për hajrë boba vlaznia në pazora, në qajtura. Oh, qika jem,
shko thirrit vindjem të hajnë buk. Edhe baba jetë është atje për jashtë se... Po në një ne i ka të full kështu e... Ja, bur. Oj që... E, mori bi. E, mori bi. Një veran, këthi i shumori ku po gjinët, a ku po rrina se po thujnë, isa ka të gjinën të i denur na për mole, as mole të në s'për në le me prej. E, tham me prej do thupra, do... E me thur do gardhice, me kry do pun, besa dhe do dru me i morë, tash për verë se... Se del puna ty ben kanë djem vak mo, me shku në malë. Për shanë zotin që ashtu mi lasim edhe të mitë qare s'kanë pashku me po në i druhe në i thufër, po do të me këshyrë për me dhonë në i parë ati i thiu se e hanë rëshvetin, a i se ka gojle për malë dërshovës, veç me a dhonë në i parë. Po thunë, pe hanë rëshvetin gojle hanë se ko. Po jo, pra pa i që ashtu e në mësu të adresën që ashtu veç. Do të me a bo të qyë, shka ke me bo. Valohë do të me a bo të qyë. O Bob! Pëllë që kërë? Hajde ojë në bukë se të këpim pa fjollën. Ani baba, që po vre? Hajde bërë shajrë baba. Po gjim, hajde se ku ka bo do kaftjallë, shkujmë hom kaftjallë, pim në qaj e pusha pak e rrim që aty. Ju boftë mire, zotit do dojsh bere qetë se dhe une kur dojnë a pare gruja më tha mësë vanon se buka gati është, po shkoj të shpia. Valohë, o gjim, unë e po këmë qefë, po në dishtë që të bënë fjollë gruja, ma mirë shka atje se nuk ka mirë më prish me gruja. Po të ja përshe o milazim që s'po kryen asë njën, asë tjetra, si të dalën për shpije, s'po rinin shpive, s'po kërkoni që shtë përna thonë, po duhet me ngua që a kemi me potash. Po e valohi mas jena plok, ta shka s'na thujnë në gjimë, që a kemi i bojnë? Valohi qashtu. Qashtu ja bojnë? Qashtu është, va, ditin e mirë. Hajde e valohi me ditë mirë. Ishtë bëf shajrë me bobë, edhe paske rrëth pak, zëtët rruqika janë. Ne përvjo bobën? Ja. E ma është një purtë mija. Muse mu s'ne qikën. Se së qëtë me lodur të heshtë anë mo. Hajde me hrua zërti të rrute edhe ty. Pire dhe që ata ujbe që kërë. Hadë në bëmë mirë, bismillah.
Po djem. Që në bre bobë se unë reshku a shëqër. E kim bajaki do pun me i buqit ash. Dolin pun të pranverës e dverës e type, nuk dim ka janisëm, po... U kun mirë bre bobë mas pore me pashkun mali me i prej do dru me dik. Se s'po ka ngrot me qa me gatue. E me i prej do thu pra do hoj e me thur do shtetë që në me shin bo. E me pashku bre bobë me i kryqat e pun, se kur del puna të një ma, nuk i një vak me shkun mali. Po bre bo, po, duhet me shkuve. Po që e fa shumari, me bo më në zonë të lashtë të zotit në bon me ta. Se po thujnë që Isu si hatu, pitë të i denu. Allah i blagoj, ja. Të të na, pa jalon e fa në shveti Athina, dhe i pare, ty i ben alëshan me prejkë malheqë. Mi dhonë diçka pa vaki s'na këshyrë. Qëri për bropë, qështë mund i banja? Po, mas pori, do me prej sa të dru, sa se ka njës me dëshku mali. Se kur t'ja njës me dëshku, një rrema së në pretë. Edhe o gjëna për bobë, mas i dëshku në mali me prej dru të një ma. Ani bobë, qështë të ushte, ja qështu ja bojnë. Hadi me bobë shkat mundi më së kurseni. Ani ben njëri veç edhe dikush me pas mujtë me shku në shejherë. Në cëllit mundi jo. E me jam marrë që ty në fmive do t'esha e do t'mathë me dverës qëtashtë. Pasha zotin, janë me i dveç me do t'dimnit. Shkoju në kismen pazorë, e i blej kej qka dohtë. Me qka zonë qka dohtë me blej se kismet i bleju në kejtat. Ani. Cili doni që të shkoni veç. O djel, pini që ta qoja, e këshur një mas pari kjerë e anë regull, se du një me shku në malë për nëjë dru. Edhe plugu a i ka umit e cakatun, se du një me mjëllë në jelba, në i tërshona, dikur vjen edhe koha kalamoqet. Koha po shkon nuk prit mo. Valojnë bëni qka dëne, vesh drutin hargju krejt. Ma miru kanë me shku dhe në malë mi marrë do dru. As një të cungur nuk është. Zdja zbuk me qka i pjeko. O djem, një qinë puni kini. Nuk kini tu interesu e kur kush me punu në kur gja. Vëllohi babë, unë e ka me shku në shkollë me mësu fëmin. Te i mas dite nuk moj kur far pune me kry. O babë, unë e ku me dollë me do shukë. E kom lëmë më zatejt me ta, e përpu më shpisë. Qa po më thoni mu? O birë, ti për ditë tu në rejqë, tu veshë, tu mothë, poshtë e përpjetë. S'ta po shpia hajrin kërë. I di senat e mija. Vëllajnë, edhe një më lotë. Edhe nuk po mëjmë ma me kry punë që i kom bo për para. U kanë mirë jo dhe mu martu. Nashta e meni na i nusët mirem një manë pak. Uhu, vëllohi, që shënë bon që ta djelë tunë, zërë është me dhonë kush nusë e këtyne. He, anë i nusë, po kënët jam sy o bobë, në kanë qore pa malonë atë qikë. Anë i mu. Një shodha o birë. Mëzi, falja kom. U konë mirë, me shku me moshat e dy sakisat e, me kështu janë të sakata, apo prejnë mirë. Se unë po shkoj
pe këshirë kërën, asë në regullë kret. Shkojmë marë të prejmë do dru, e mësna dera të telashem me këshirë kërën, a sakisa ta. Të krymë shpinë e rato, ta nëj nismi për malë. Ja këmë duket, boba të i pregatit të konë. Pa vaki i ka sprej boba. Pa shkojmë të boba e këshirë me i ka krye. Po shkojmë e këshirë, bro. Hajde dhe i morëm të në. Hajde. Alo, bo. Jo, baba, jo. Avlat, jo. Jo, jo. Ja, dhe bobe mosh të sakica, ta më shkujna me Jakubim të i prejmë sa do drumë sa orin maj. Ani për bob, sakicat ja u këm prej, zhidit ja u këm bo. Po, mas pori, babo, këm mirë me shku ta i thi blaguje me aqu dhe pore, e më morë vesh me to të një shkanin maj se kohre ju banë. Qështu është bobë, s'ka problem. Meri që të pore, e jep atina mas pori, edhe kry në punë me ta e shkanin malë. Një bobë që tu, ka shkojnë që atë, të shëtori apë nëllëme, a i që atë është që ditën rënë të pi bira. Edhe e kanë su të ashtu të morë shpet për njëve. Valla bre ke që kanë alitë. Jep, një aj, jep, aj tjetëri, njëri nuk u met asë malt, vetë me do me prej drupit tina. Valoj, bre, bob, do me bo që është bohët. Masi ti jepin kejt, ep një edhe, se në asë mujna më do për kejtve. Edhe si kemë rene, bre, bob, me shku në bërgë në tash. Ma mirë, hi që qove me pakore, më su mërë me ta mu. Qa me bo, që ashtu për dy puna tash? Mërë shka lypë për di unë e mirë, po, Bobo, në një sakisat, e shkoni drejtë në malë, e kryjë në masporin me ta. Mere, Bob. Hani, Bob, na me situ, po shkojmë për kryjmë të qatë blagoja njëherë punën. Edhe po shkojmë për prejmë drejtë në malë atje. Po ka po hi me prejse. Hinive, Bob, shtu lugit. Lugit për pjetë edhe si rëkë fryma, edhe është manga të ula e mire, qatë të prejni. A ne, Bob, po shkojmë pro që atë. I nëzjerë o makalaj që atë janë më nga tullë. Hajtë për Bobë dhe amore, zërë t'ju rrugë. Hajtë. Hajtë. Për Bobë rrugë në poprejnë e nëjsena. Jo, jo, hajtë. Shemre grue, ta birazirja ton, halosjen që u është shkoj dita, asë se ka njetë sen me të mund. Po ty be që sa jam të ju fol, me bona i pun, s'ka asë drukën, o djem bëni diçka, po asë njone asë që njimbile. Po shë asë zutin, bullë keqë. Krip. Tukën e ka me do t'i shtirë për e mjëllë. Thoj shaksoj për në verë e mjëllin diqka e punuin diqka, po bilas njetë se kanë me pojë. Qam jo bo, s'po dojnë me ni. Ma zi, me të në pa u martu, se për punë shpis, veç matën, veshën, ma valdeti, zoti hajre baftë. I ka hi vetë janë hoj, Po thot jo maj veshni ma allës, e maj mire. Zdi. Po bre po, qashtu. Njoni shkon që atje kishen shkon me mësu që ta të mi. Ky tjetëri veç vishet mu, thë ta nejk nejk ladron një pun me dojë se prej.
E po thume u zonë nuse, po çfarë nuse, kush ju jep nuse këtyne pa, pa punume. Ka e ty ve qështu kanë me ndi. Jo, jo. Se mi në zonë nuse, i lipin fëmija me hongër e me pi. Besa, as grosë si dunoj, si durojnë me nejta të ullën. O i shola, valohi, po ty dhe në po besaj se këta, se ka njetë në punume asë me rizë. Shkova të shkola, une. Po së morë me bjerë diçka, a përse po pjesin e elastika në e qanë dhe të bënë qëllë si. O fërra shkolla, o bolë, sa ura shkaj? Ani pra, si gotu si të krysh mësimin ati hajtë të shpia, a përse krejtë fund me të në po kërbi. E keni njetë me punu diçka, jo. E i hapre po, i krym, heç mos o bo mara. Këtë kena me kry, qysh të shkës me. Hajtë ditën e mirë. I shola, bërë. Hajtë birë, u dha morë. U dha morë. Pasha zotë që këtë djallë nuk është në vejti. Të në ditën të utara hen, as ka të zënë ku shkën, as ku vjen, zotë runa që këna bona. Po i ka thonë të mëshme të i grue, ebë zëmen të aty ku s'ka si që këtë djallë i jurë. Zotë runa. E falim derit pe Zut, se boli jeshëm jam. Ele i mal, po, ma ka lomë për e nja. Qa ta, po ma ka një noti edhe katuni. Një në nëmë, po më tutën, një në nëmë. Kërë si ti pushka, kërë si ti pushka, po gjemoni të mali, po mërë mali dhe të trimi a mën a mën, ljuftu njësi ma i pori. Aj, një vali dhe të trimi a mën a, ljuftu njësi ma i pori. Po ka janë ishtu o, valde djoli, ka që i gëzushum? Ovne, i gëzushum jam gjithone, dolla pak. Mos pesha na i kona, po më shena i kosha. Po ti ka kështu? Po e valo, në kështu më lini do kalama që qova, me blu e ta shoshe për shpijës. Kur së nolë avne, qëka jetë atë punëm? Kjo, ko? Qëka me bo? Qështu është, dikush rrënë, bënë se fa, dikush punëm pa unë nolë. Qërë ti i veshën, i madhë, si zëtë një, pushkën kra. Këtë katunë i lakmi për të ka novaldet. Ja ka ma unë avne. E që ta ma kanë lakmi edhe katune. Hane, hane, valdet. Shola veç, ta s'go zëti shdo. Pa zonë e nusë, halova, valdet. Që, Allah i legja e gollet ka rëk tyja. Me desh që kë valdeti. Tria kotra në shpeti bi. Po, për po, ja, i renën ti. Që ta që ja kam renën, edhe po fulli, avne. Po ti ja kënë zonë nusë. Musë më vërti me mu. Po, për po, në pikëqyri punët. Po, këqyri do t'i punët të tua. Se hirë të rezi si ki, po valdet. Që si kam unë punë të rezi, po më kalzan ti e po mirësh me mua. He, ca më një shko për shpijë e se të bërtosin shpijë me po më manu. Shko kje. Thank you.
rushe mari rushe, rushe dil no bore, rehma de fin meni dor. A po t'kullu se na bat? Po, në ka pak. Po po. A pe ki ftoft? Valoj, është i far ftofti, po jojo, ka i yshmi po dan bar jo dalë, po hanë gjoja, mirë. Kërë bat, ka i rda rrugës mronë sy. Bat qatë dhi që e poshtë atje, qatë cingore që pe bon, e jem jashtë. Qëlla cingore marë bat? Qaj e cingore që pe ko qaj e li. Jetu i bo hajgore bashkë azotë. Bat, unë me këtu hajgore nuk mirë në heqë, po e kam fërt për një me. Qaj e cingore është e jemja. Qërë për bësallëk, unë atë cingore kom lenë pazarë. E para 10-15 vjetë, e vesh nërgjohën të minja e kom bajtë. O bat, nuk po të vejtu në qësoj ke blje qësoj, po cingore është e jemja. Apo quhësh, me nëzonë dhina më malonë cingoren. Je ka bëj gare, marë nuk e ki prej me e shalla. Bat, s'pa di qësh me fëllë në ryshi me ty. Unë haj gare nuk bëj, po cingori ashtë e jemja. Apo qëhë është vetë, apo do të më të qëhë? Unë të kalzova që e kom blenë pazar 10-15 vjetë për para. Po i qësë aj punën, shka e dalon të jatë cingore? Vesh qësh ma bje cingoren, balë ma të zgote mo. Që u mere burë cingoren bima? Kalzo ma vesh një shenë, shka e dalon, unë shkoj në zodhë inë të abic tu. Do më më zonë shërmet. O bat, që u shka mere dhim, po thëmë, që kaqë? He, pjokin e, ja jutja, ja se jutja. Hajde, ma qëmë, hajde. A prou këshyre, a është cingarja jote edhe në shkapi dalon të që është e jote? Po bat, nuk kam qka afruna, veq e të zgjidh edhe ma jep cingarën. Marë në të jepi, po shlirov të i pak e hajde këshyre. Hajde këshyre. Që po më bëm të lashe. Bat, heqa cingarën dhisë. O, pja, këtë rrë. Mos livrit! Nuk ka hajgare me mu, o baca lëk. Kum ki gjeti mu me bo hajgare me mu. O pasha zotin, vis më vjen marrë pe i babstan. Se ta hepi plumë kry që tash, që qu dhe siri t'jen, qu! Amoni ta kam veç mos fal në... Qu shpejt, qu piktujt, shpejt! Mërë këtë pushk, e ik piktujt, qu! Allah hilde bas, ma bo halal, e mos fal në katon. Marrë shuj më sti shosyt, edhe që që pëtë famë, mozga bom i këthy kryt mra pase plum kryt e hemi. Hup! Hup! Hej, sholla s'fullë në katon, se më kari të këfar pjake, e nuk o kështra përbër një në heqë, e mozga ma keqë. Thank you.